on establishing the reform and growth facility for the Western Balkans. Në seancën e parafundit para zgjedhjeve europarlamentare të qershorit, Parlamenti Evropian miratoi planin prej 6 miliard eurosh që Bashkimi Evropian do të akordojë për rritjen ekonomike të Ballkanit Perëndimor. Who's against, who abstains, rejected. Plani u mbështet nga 517 eurodeputetë, u kundërshtua nga 56, ndërsa u abstenua nga 30 të tjerë. Në rezolutën e hartuar nga eurodeputetët socialdemokrat kroat Tonino Picula dhe Carlo Rezler, renditen një varg kriteresh jo dhe aq të lehta për të përmbushur. Ndër të tjera kërkohet përparim në përpjekjet për sundimin e ligjit, respektimin e parimeve të demokracisë, reforma institucionale dhe ndërmarrja e hapave të domosdoshëm për të garantuar se mjetet nuk do të keq përdoren. Nga të gjithë vendet e rajonit kërkohet të përshtatin politikat e tyre të jashtme me vendimet e Bashkimit Evropian, përfshirë edhe sanksionet kundër Rusisë. Kosova dhe Serbia kanë sekretar të veçantë për parimin në procesin e dialogut të normalizimit të marrëdhënieve. Nga shuma 6 miliard euro që do të jepet brenda periudhës mes viteve 2024-2027, vendet e Ballkanit Perëndimor do të marrin fillimisht 2 miliard euro në formën e parave të gatshme pa kthim, ndërsa 4 miliard euro në formën e kredive të favorshme.